nderuar Kryetar, ç'është e drejta... Do ta marrë fjalën edhe kryetari i grupit, pas zonjës Zhupa. Ju lutem, të dëgjojmë zonjën Zhupa. Çfarë e ke këtë irritim kot? Ka një listë, po respektoj listën. Kur respektojmë listën një për një, ankoheni; kur nuk flitet për procedurë, ankoheni përsëri. Çfarë të them tani? Nuk e caktoj unë, e cakton sistemi elektronik. Sistemi elektronik. Si ta bëjmë? Ju po kërkoni ta caktoj unë. Unë po kërkoj të ndjekim sistemin, se nuk ka rrugë tjetër. Zonja Zhupa. I nderuar Kryetar, më vjen shumë keq që kemi zbuluar tashmë specie të reja, meqenëse është koha e shpendëve, kafshëve të mbrojtura. Revolucioni i flamingove na zbuloi një mazhorancë strucësh. Mendoni se keni zhytur kokën në rërë dhe nuk e kuptoni që zullumi është shumë i madh dhe duket qartësisht. E pa Parlamenti Europian, e votoi Parlamenti Europian atë që, në fakt, është kërkesa e të gjithë protestuesve, ato që kanë qenë, në fakt, kërkesat e opozitës shqiptare dhe lufta e opozitës shqiptare. Nuk e kuptoj ku e gjetët atë entuziazmin për të publikuar përshëndetje për Parlamentin Europian, ndërkohë që Parlamenti Europian kishte dhënë 300 detyra për ju, kishte vendosur shfuqizimin e ligjit nr. 21/2024, kishte vendosur heqjen e ligjit të investimeve strategjike, kishte kërkuar moratorium për zonën Vjosë-Nartë, dhe ju e përshëndesni. Po shumë mirë atëherë, nëse e përshëndesni, hajde i fusim në rend dite, hajde i diskutojmë në komisione. Taulant Balla ka thënë këtu në seancën e kaluar: ne do t'i votojmë kundër projektligjet tuaja. Në ligjëratë të drejtë, projektligjet tona janë projektligjet që kërkon Parlamenti Europian. Do t'i votosh kundër? Për çfarë e përshëndet atëherë? Në qoftë se do t'i votosh kundër, mos e përshëndet, thuaj: distancohem nga Parlamenti Europian, ne do të vazhdojmë të ndërtojmë në zonat e mbrojtura, ne nuk pyesim për juve fare, ne do të vazhdojmë me ligjin nr. 21/2024 dhe mos e përshëndet. Çfarë po përshëndet? Kujt po i hedh hi syve? Se kjo nuk ka kuptim që bëni ju. Ky Parlament duhet të kthehet në funksion të interesit publik, në funksion të kërkesave të Parlamentit Europian, si një standard drejt rrugës së Bashkimit Europian, por, mbi të gjitha, për t'i shërbyer mirëqenies së vendit, për ta mbrojtur trashëgiminë kulturore, për t'i mbrojtur zonat e mbrojtura. Dezinformoni 1, 2, 3 zyrtarë atje dhe mendoni se u bë deti kos e të marrim nga një lugë të gjithë e ta trajtojmë Shqipërinë si një tas për të ngrënë mazhoranca dhe për t'u fryrë nga paratë e shqiptarëve dhe nga prona publike e shqiptarëve. Jo, nuk u bë deti kos, janë shqiptarët atje, është opozita që i përfaqëson këtu, që do të vazhdojë çdo ditë të kërkojë të plotësohet interesi publik, të plotësohen kërkesat e Parlamentit Europian, të votohen ligjet që kemi kërkuar ne. Ka 35 ditë sot ligji për shfuqizimin e ligjit nr. 21/2024 që fle në Kuvend. Nëse e përshëndet, ki kurajë, ndrysho rendin e ditës dhe ta kthejmë atë në rend dite, rezolutën e Parlamentit Europian. Faleminderit!